Edhe pse është diel të mos harrojmë para lajmërimeve të fundit të Bankës Botërore, kështu e nis mesazhin e tij presidenti i vendit Ilir Meta, drejtuar klasës politike, por jo vetëm. Covid-19 do të gjysë në varfëri në skenarin më të mirë rreth 100.000 shqiptar dhe në rastin më të keq diçka më shumë se 200.000 individ, thot Banka Botërore në raportin më të fundit publikuar për ndikimin e Covid-19 në mirëqenien e familjeve në Ballkanin Perëndimor, si dhe në normat e varfërisë. Banka Botrore parashikon disa skenar të ndryshëm si pas të cilve të varfrit në Shqipëri mund të nxite në 39.6% popullësis në rastin më të mirë dhe dhe në 23.6% në skenarin më të rëndë. Në të dyja skenarit, Shqipëria do të vion të të ishte vëndi me normen më të lartë të të varfrve në raport me popullësin në rajon. Ndërsa kujton këtë fakt, kreu i shtetit ka një apel për forcat politike që ndodhe në limitet e afatit për miratimin e reformës zgjedhore. Dhe të gjithë presin nga palët të mbajnë premtimin e tyre për konsensus, jo vetëm kach pasi edhe kjo është shumë pak, të mos ketë më frik nga vota e lirë dhe e barabartë e qytetarve të vëndit dhe të japin mundësi të shprehen, jo vetëm për partit, por edhe për deputetet që këta të mos heshtin më në parlament, e të vazhdojnë të ngrejnë duart për ligje e politika, që shtojnë varfërinë në vënd dhe favorizojnë vetëm një grusht oligarkësh dhe politikanësh që kur zduan të japin dhogarit dhe të mbajnë përgjësi. Dhe për të dhënë shëmbullin i parë ju ftojt vendos një edhe zxedhen e presidentit nga populli, që në këtë vënd, presidentit mos ketë më deturime nda jas një partije, por vetëm da i kushtetutës, qytetarve dhe republikës. Disa herë presidenti Meta ka apeluar për konsensus me spalve dhe që të dëgjohet zëri faktorit ndërkomtar për kapërcimin e krizave.